Lajmi se Arban Osmani dhe Luizi do të bashkëprezentojnë sezonin e 3 të Big Brother VIP Kosova kanë qarkulluar së fundmi. Vetë personazhet në fjalë nuk kanë dashur të japin një përgjigje konkrete për këto lajme, por për këto spekulime është pyetur edhe moderatorja Laudina Miti në një intervistë. Por ai as nuk preferoi të jap detaje dhe tha vetëm se çdo gjë do të zbulohet në shtator. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.